Përshëndetje miq, besoj se ja vlen ende të bëjmë për ngjarjet që ndodhin në Izrael, në rrugën e Gazës, është deri tashi ofensiva e ushtrisë izraelite, më tepër me aviacion, ende nuk është futur këmbësoria, pasi të gjithë generalet janë skeptik për sa i përket luftës urbane, sidomos kur aty në mes ka civile, dhe ndërkohë do flasim edhe për Shqipërinë, për ndikimin që ka në Shqipëri kjo, për problematikën që sjell Kosovës, për ndryshimin e kuadrit, le të themi, geostrategjik të rajonit ton, ku bën pjesë përveç Shqipërisë dhe Kosova dhe bashkëdhetarët tanë në shtetet e tjera. Për të folur sot, kam këtu ekspertin e sigurisë, zotin Arben Çuko. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëserdhe. Kam gjithashtu edhe kolegun tim, Ben Andoni. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Knaqësi që të kam. Atëherë, Ben, po e filloj nga ty, ish ushtarak, është ndër makthet më të mëdha të një oficeri është të futë trupat toksore në luftë urbane, apo jo, dhe Izraeli po matet, por rezultat nuk mund të kesh pa i futur këta. Si e shikon ti, bëhet fjalë që Hamas i përdor dhe mburojat njerëzore. Ndërkohë, lufta urbane në një qytet të superpopulluar si Gaza, ku janë 2 milionë gjysmë banor në një hapësirë, sa të themi sa këtu në Vore në Fushkruj, dhe më thënë, një qytet i superpopulluar. Ka për që një banjo gjaku? Apo do ndalohet Izraeli deri te bombardimet ajrore? Nga dispozitivi, pak në ato që japin në mediat, nga dispozitivi i forcave që po afron Izraeli. 180 mijë ka deri tani në rrugën e Gazës, ka rreshtuar. Ka thirrë dhe 300 mijë rezervistë. Patjetër. Nga sa kanë dhënë mediat, dispozitivi i forcave të këmbësorisë, i trupe tankiste, i artilerisë, i forcave të blinduara, edhe nga mënyra se si po bombardon me aviacion pjesë të rripit Gazës, atë pjesën më të populluar urbane, unë, edhe sidomos nga deklaratat, qoftë të Netanyahut, Ministri Mbrojtjes ka qenë shumë i egrë. Shumë i egrë, sepse madje u shqetësua dhe OKB-ja, sepse tha veprime kafshore, këta kafshë. Ajo është një lloj gjuhe që askush nuk i pëlqeu, sidomos perëndimit nuk i pëlqen kjo lloj gjuhe, sepse para përgatit këtë ndërhyrje në një qendër të banuar, është e thatë miri, është mangëthi i ushtarakëve, është mangëthi i generalit, të fusë ushtarët e ti në i luftë urbane. Por, deklaratat e tyre që thotë do t'i japim fund një herë për gjithmonë Hamasit, kam përshtypjen bashkë edhe me afrimin e trupave, me mobilizimin e 300.000 rezervistëve, kam përshtypjen që ata do futen me ushtrim toksore, me goditje të bashkë qëndrore, edhe nga deti, tashme, sepse detin e kontrollojnë ata, do të futen me goditje bashkë qëndrore për ta, së mund të themi krehje, se kreja ka i natyrë të një operacioni antiterrorist. Bonifikim është më... Rafshim, kështu si që kam bërë këto 3 ditë, nuk mund do të kë të përparosh në ato në të ambjent pa i rafshuar të gjitha godinat. Duhet dini që nga na ushtarake koncepti fortifikimit, një qytet futet në konceptin e qendrës te për të fortifikuar, sepse në vetë vete godina është qendrë e fortifikuar. Madje unë për kam parë luftën në Mariupoli, thoshe që gërmava është akoma më e rrezikshme se sa është akoma më e keq. Sepse s'le të futet as mjetet e blinduara. Mjetet e blinduara. Këtu është gjithë çështja e tyre, ta zgjesojnë
fillimisht të shkatrojnë godinat dhe të fusin ushtarët, apo ti marrin godinat një nga një, që do të thotë ta rafshosh dhe të shkosh, ta rafshosh dhe të shkosh. E përdorën gjermanët në Stalingrad, e përdorën rusët në Berlin. Me gjitha të Kosovët ishin shumë të mëdha, me gjitha nuk mere i parasysh numri civilve që mund nuk të mbesin në brënda. Kam përshtypjen që dhe këtu, me këto shenjat e këtyre tre gatitëve të para, izraelitët nuk do të... Nuk do pyesin për numrin e civilëve? Nuk do pyesin, do ta shikojnë. Ndërkohë një general thoshte që futja ata izraelitët kanë tankun më të mirë ndër më të mirën në botë, Merkava, po thoshte. Do ngelet aty. Nuk bën punë. Do ngelet aty. Përkundrazi mund të jetë një kurth për tankistët të futja në qendra turmane. Nuk bën punë Merkava, vetëm këmbësëria. E vetja metodë që të ruash trupat e tua nga zjarri armik. Sa të mund është i ruaj, se po, lufta atë në tonë, mish. Është ta marrësh qytetin, këtë qendër banuar me shumë forca, me tre skalione, pra një skalion lufton, dy të tjerë pushojnë, çdo 4 orë, çdo 6 orë, dhe duke rafshuar, pra duke marrë, duke siguruar trupat majtas djathas dhe duke ecur në mënyrë të ngadalt. Siç ecën një sër autokombajnash në fakt gruri. Në fakt izraelitët kishin përdorur shprehën tekstualisht që thua ti do ta asfaltojmë, thosh. Kjo pastaj ata nuk llogarisin banorët 2 milionë e gjysmë, nuk po i llogarisin fare, po i trajtojnë të gjithë si terrorist. Si objektiv. Në fakt moralisht e fituan luftën, e kanë fituar luftën izraelitët, jo ata. Këtyre të Hamasit, unë deri para se të bënin këtë lloj masakre në popullsinë civile të Izraelit, unë mund të pranoja dhe të quheshin luftar të lirisë. Në momentin që këta, përveç objektivave ushtarake izraelite, ato pikat e kontrollit në kufi që i godit. Në fakt do kishin shkaktuar të njëjtin panik, por ana morale do ishte më mirë se kur në mos mbështetjen heshtjen e perëndimit. Po do kishin heshtjen e perëndimit duke goditur vetëm ushtarakët dhe policinë. Tashmë ata e kanë humbur luftën propagandistike. Luftën propagandistike, moralin, ata kanë humb kauzën. Moralin në këtë rast është në krahun e Izraelit. Se si do veproj ushtria izraelite në teren, do të përcaktohet dhe e ardhmja e afërt e ndëhyrjes ose jo të perëndimit. Okay, se nuk, si do me qënë perëndimi, nuk mundet, do të besoj unë ta ka përcej azisimin e 2 milion njerëzve. Shiko, e dish ka ndodhë dhe unë dhe për këtë duhet të pyës një Andonin, Ben Andonin. Ben, ndërko, Egypti dje ka mbyllur doganat, rukalimet, pikë kalimet kufitare. Në një farë mënyre, kjo është, e ka ngecur gjithë popullsinë civile në Gaza, duke bërë që të vështirësoj ofensivën e Izraelit, të rrisi çmimin e vetë në sytë e Shtetet Bashkuara, se këta harasin do t'ja kërkojnë Amerikanëve, do t'ja kërkojnë Izraelit. Izraelitët nuk parapaguajnë në këto llogari. Dhe a kemi një situatë dramatike humanitare e cila mund të agravohet me sulmin tokësor? Dhe a mund të kthej kjo të drejtën e Izraelit në një të drejtë të Palestinazëve? Situata është e komplikuar. Beni bëri me shumë të drejtë paraqitje në aspektin ushtarak. Vetëm unë duhet të kujtoja diçka që në bas luftës e Jom Kipurit, në bas luftës e fundit, me gjithse janë reshtohen 4 luftër arabo-izraelite, në bas luftës e fundit të vitit 2021, forcat të themi paramilitare, sepse forcat paramilitare janë, nuk mund të qenë forca ushtarake. Po, jo, nuk janë forca ushtarake, të rregullt, s'ka një shtet. Thjesht janë forcuar dhe kanë përsosur karakterin e ke llafin për Hezbollahun në Liban, Hamasin.
Po. Dhe ky është tani besoj pikpyetja më e madhe. Nëse son besoj strategët që e kanë strateg duhet quhen ata që e kanë parashikuar këtë, duhet kanë parashikuar dhe hapat e mëtejshme. Por gjë që duhet ndaje me ju është diçka që është e vërtet që Hamas i ka bërë një sulm ndaj njerëzve të pafajshëm, të paimagjinueshëm dhe ka marrë mbi vete prap një sulm ndaj të pafajshëm palestinez pa aq të egër dhe ndoshta edhe më të egër. Por ndërkohë historia po na tregon që po na sjell ndërmend ato që Brzezinski ka thënë 100 vitet 90, që ky rajon ai parashikonte një drejtkondësh që vinte nga Arabia Saudite dhe zbriste në Egjipt, nuk do të qej qetësi për shkak sepse regjimet atje, megjithëse një pjesë tentojnë të jenë perëndimore, janë autokratike dhe nuk mësohen dot me demokracinë. Dhe sa më shumë të zbehet roli i Amerikës, ai e parashikon të zbehen në rolin e Amerikës, aq më shumë probleme të tilla do kemi me Izraelin. Izraeli gjithmonë më shumë gjendet i vetëm, por për fatin e madh në ditët në kohët e fundit, më fal, është shumë afër marrëveshjes me Arabinë Saudite, e cila u doj kam ndan. Përkohësisht, përkohësisht dhe ndërkohë akoma janë në fuqi marrëveshjet që të është quajtur marrëveshjet Abraham që janë këto vendet më të vogla dhe që mund ta rivitalizojnë. Por në këtë moment është e pamundur. Absolutisht e pamundur. Dhe mos harroni për mbikëqyrjen e rajonit janë katër struktura. Është OKB-ja e para, Shtetet e Bashkuara me mandat, Rusia dhe katra është Bashkimi Evropian. Dhe unë besoj në këtë ekuacion tashmë do jetë jashtëzakonisht e vështirë e para që të katra të kenë legitimitet të ulen të futen, sepse Rusia i doli në krah me njëherë Ligës Arabe për krijimin e dy shteteve, dhe duket që në sken po vjen pra plani i vitit 67. Unë besoj lufta do jetë e gjatë, këtë herë do jetë e përgjakshme, unë nuk besoj që parashikimi tyre të jetë kaq miopik. Po dhe këtu duhet ndihmën e Benit diçka që më ka çuditur dhe besoj që poshtë Gazës duhet të jetë një sistem i tërë tunelesh, sepse është e pamundur që ata të aktivizohen në mënyrë të tillë dhe kaq sofistikuar. Ndërkohë që kjo nxori edhe diçka tjetër që kolegët e huaj e kanë nxjerrë për shkak të informacioneve që kanë shumë të mira se ne, që duket një problem i madh i brendshëm i Izraelit. Sa po doja ta thoja, kam idenë që më tepër kjo ka qenë dhe, problemi i ortodoksëve izraelit, që duke dashur të kolonizojnë pjesën e West Bank, kanë marrë gjithë dispozitivin ushtarak për t'i mbrojtur dhe këtu kishte mbetur një dispozitiv shumë i holluar në Gaza. Mos harrojmë dhe diçka tjetër. Para një viti, e këtë doja t'ja thoja, autoriteti palestinez që akoma e ka fuqin politike, diplomatike të jashtme, por brenda nuk ka fuqi fare, sepse Fatahu vetë është neutralizuar dhe janë shumë pak të shi në Gaza. Në West Bank, po jo në Gaza. Jo, ka pak dhe në Gaza, Fatahu. Po janë pazë. Pazë, po dhe ata mund të shfrytëzojnë në këtë rast për këshu. Ngriti një problem që mua më bëri çuditje, një përfaqësues e Izraelit që kishte qenë dhe dje, e dëgjova në intervistë, isha diku, e anashkalonte. Gaza ka probleme pa fund për ujit të pishëm. Dhe ata e shtruan në një konferencë shumë të madhe të ngrohjes globale që bësh pak vjet mbas konferencës famshme të Parisit që u bën angazhimet botërore për ngrohjen globale. Dhe shqetësimi ishte nuk mund të mbijetojmë dot pa ujë. Dhe ju e dini 80% atyre mbajnë mendima ndërkombëtare. Ata nuk kanë çat humbin. Normalisht, ata janë të vdekur ndërmjet të vdekurve. Dhe në qoftë se do ma lejoni edhe këtë, është e palejueshme nga Izraeli, me gjithë ndihmën e madhe, me gjithë ndryshimin e konjunkturave, që po merr vazhdimisht hapësira me kolonë që u është afruar atje. U ka zvogluar komplet mënyrën e jetesë. Dhe fundit fare, në qoftë se do ma lejosh, një nga njerëzit më të afërt të Zotit Netanyahu, ju e dini që ai ka koalicion me dy partitë të ekstremit. Ortodokse. Po, ortodokse. Bëri ataktin e pa imagjinueshëm para një viti e pak në Mosgaboj që u fut në xhami armatosur dhe kështu.
jo vetëm Harunia të muhabet. Më falë, po, duke ditur fuqin e madhe, peshën e madhe të Al-Aqsas, ndikimin shumë të madhe, keni drejt, atër është e pa mundur të bësh hapa tjeli. Këto nuk janë vetëm naive, po janë dhe që sëndise. Dhe i gjithë tjetër, dhe po ma lejohet të është e fundit. E tre herë e fundit, po falë. Kjo tjetër e fundit fare, jepi. E gjithë koha është për benin, pëstaj. Dhe këtu duhet edhe ndimën tuaj tonë. Breziri Izraelit, ju e dini, edhe aktiviteti festivalit ishe një aktivitet ku gërshetosh dhe pjesa homoseksuale dhe tjera. Është një brezi cili është krejt shumë largë brezit të viteve 70. Ata që të merë një gjak në vetu, që po themi ati popullë. Êshtë e vërtet, ushtria Izraelite ka 50 vjetë që nuk përballohet me sfida seriose. Ushputur jashtë zakonisht sensi dhe pjesa e kështu. Dhe këtu ndoshta doja dhe ndihmën e Benit për pjesën, duhet ketë në adënën e një populli të rezikuar vazhdimisht. Atëhere, Ben, po, më falë se duhet të them këtë që pak në kjo emision ndiqet në Izrael, sepse dje kisha i shefin e shtabit, zotin Bazo, dhe më erdhën kritika për emisionin kur unë thash që 19.000 palestinez futen në, për të punuar punë të cilët izraelitë nuk i bëjnë më, tha jo, po neve nuk i... Dhe më thënë, kritika ishte që s'është e vërtet që ju japim punë, që si bëjmë, po në fakt e emigrantët për të bërë këto lloj punë është futen. Me gjithë ato, unë nuk e kundërshtoj se ai zotëria di më mirë, vetëse janë nga këta shqiptarë izraelitët që janë aty. Do më lejoni dhe diçka? Jo, janë në qetësi fale me ju të lutem. Po. Më ka çuditur, nuk po e them emrin, një shqiptar hebre i cili konsideron ata jo thjesht qytetar të dorës dytë që është shumë e rëndë, po njerëz që nuk u takonte të ishin aty. Okej, okay, më gjithë dhe unë kam pasur edhe përfaqësuesen e shqiptarë o hebrejnëve në Izrael dhe tha, ju them vëllezër me musliman, tha që nuk e kemi me musliman, tha e kemi me Hamasin gjithë betejën tonë. Kështu që shoqëria izraelite është një shoqëri shumë, le të themi... Me ngjyra, ngjyrosh. Shumë me ngjyra. Ke brënda ekstremistë, si që ke... Si që, për shëmbull, njënd, ato që thonë ushtarët që përshkojnë në pikat e hapje, si quet, thonë, neve do mbarojmë punë me Arabët, pasaj do t'i këthemi Knesetit. Sepse ende, ministri brëndshëm i Izraelit nuk ka dalë që të lavdroj policët që rezistuan, sepse është i kraut ortodoks. As një ministr ortodoks nuk ka dalë që të thotë na falni, ndërko Gantz, i cili shefi opozitës majt, ka kërkuar që në qofë se do futem në qeveri dhe është një ndru shtaragët më të mirë që ka Izraeli, ishe vishtavit përgjishëm, ka thënë të dalin ortodoksët nga koalicioni dhe pastaj mund të futem unë në koalicion. Ndërko, mos harrojmë që Netanyahu nuk i ka punë të mirë, po përsa i përket Gazës, unë mendoj gjithmonë që është një lojë edhe vetë arabëve që duan, e fuqive arabe që i financojnë, që duan një minë me sahat në Gaza, që ta plasin sa herë kanë, sepse për shembull, paqja me Arabinë që përmendët juve, e duan mbase Arabo Sauditët, po nuk e duan disa fuqi të tjera që janë aty në këtë rajon. Kështu që prandaj ka vite që unë mbaj mend një fjalim të Golda, mbaj mend, e kam lexuar, një fjalim të Golda Meir, që thoshte pikërisht këtë, ju përdorin kundra nesh, jemi vetmi shtet në botë, thoshte, që kemi fituar 5 luftra dhe jemi të vetmi të fitimtar që mbasi fitojmë luftën, afrojmë dorën për paqe. Dhe asnjëherë nuk na e kanë shtrirë dorën për paqe. Ju thoshte palestinezëve tekstualisht, kujdes se po ju përdorin, do thuash se ish propagandë. Edhe kjo tjetra nuk është se kanë ndonjë flirt të veçantë. Megjithatë, duke ju kthyer prapë Zoti Quvo, gjithmonë si ushtarak. Hamasi u vërtetua që bëri një përparim, si qoftë nga ana e inteligjencës, qoftë nga ana e teknikës, futja këtyre raketave, një tjetër. Është në gjendje të rezistojë ushtrisë izraelite? Hamasi pati... E para ky ishte një operacion i përgatitur i shtrirë në kohë, në shumë kohë, në kohë zgjatje. Ishte një operacion i testuar në kohë, sepse ata raketat i hidhsin disa herë,
gjatë muajit, për vite e vite të tëra. Do të thotë që linja e furnizimit me armatime për Hamasin ishte në një farë mënyrë linje pandërprerë, linje vazhdueshme, sepse unë besoj që në qofë sa ta hodhën 4.000 nga këto raketat, s'mund t'ju e raketa, po leti themi raketa, me që kuptohet edhe nga publiku. Hodhën 4.000, besoj kanë dhe 4.000 të tjera aty brënda. Në qofë se ndërmorën këta 1.500 luftetarë të tyre me grupet të caktuara. Ben kam idenë që këto më tepër janë për mbjellur terror se sa kanë efektivitet ushtarak. Nuk kanë efektivitet ushtarak këto, janë këto predhër aktive të padrejtuara, po gjithsesi këta kanë armën më të rënda ata. Pastaj kanë raketat kundërtanke të drejtuara, predhat, predha të drejtuara kundërtanke quhen këto. Më tepër iraniane, nga Siria i kanë marrë, dhe kur them i kanë marrë nga Siria, Siria janë prodhim rus. Po. Dhe Irani ka i ka kopjuar o nga Rusi o nga Kinezi. Mund të kenë raketa kundër raketa supi të drejtuara kundër helikopterëve dhe avionëve që fluturojnë ulët dhe pastaj armët e kundërtanke RPG-7-ën apo dhe të tjera. RPG-7-a është akoma efektive? Shumë efektive. Është shumë efektive. Predhat e fundit kundër tankëve të kësaj arme janë futur në vitin 2000 në armatim të ushtrisë ruse. Po, më falë, kjo është efektive kundër koracës të tankut apo kundër zinxhirëve? Kjo është efektive kundër koracës së tankut, sidomos të luftën urbane, nëse do godasë zinxhirin tanku është thuajse i vdekur. Atëherë nga ana teknike, predhat e reja të kësaj arme janë me në anglisht është tandem warhead. Pra ka dy me dy faza luftarake. Oh. Godet blindi mbrojën dinamike, mbrojën dinamike pastaj erë aktive ato. Oh. Erë. Dhe pastaj futet dhe përton në blindin e vetë tankut. Gjithsesi, ka rezultuar që në luftë urbane kjo është armë të mërshme, është merë i tankeve dhe i transportuzve binduar. Dhe armatimet pasaj këmësorie Kalasikov dhe Mitraloza. E gjithë kjo gjë, ky armatim, që nuk është shumë i madh, shumë i sofistikuar, shumë i rëndë. Këto predhë raketat që po e themi ne që ata godasin në Izraelin, vendbanimet e Izraelit, nuk kanë vlerë luftarake. Kanë vlerë terrori, vlerë propagandistike, kundër civilve. Ideja është linja e furnizimit. Ata mund të kenë grumulluar rezerva për një operacion të tillë, po sa do rezerva të grumullosh, pa pasur një linjë të qartë furnizimi, ata nuk mund bëjnë dot gjatë luftë. Nuk bëjnë dot gjatë luftë, sepse le të themi një luftim taktik është mund të zgjat disa orë, disa ditë, varet nga intensiteti i luftimit. Planifikohet 300 fishek për Kalashnikov. Një luftim taktik mund të zgjat disa orë, nga një orë në disa orë, mbas edhe një ditë, mbas edhe dy ditë. Po gjithsesi 300 fishek duhet të kesh sas bën fabrikën mbrapa. Duhet të kesh. Pra. Par nga ky aspekt, nga aspekti logjistik, unë besoj që ata nuk i kanë kapacitetet luftarake për të bërë luftë të gjatë. Por janë aty brenda popullsisë, në momentin që do i mbaron municionet do futen do përzihen mes popullsisë. Mena, do të bëj një pyetje në rreth. Nga ana taktike, ata patën një fitore, e kishin fitore, nuk po them strategjike, po fitore operacionale dhe fitore taktike, Hamasi e realizoi, e kapi mat Izraelin, okay. Dhe aty pikrish, ku sulmoi, këtë pyetje doja të bëja, e kam ja bëra edhe dje zotit Bazo, e cikull dhe Beni tha që nuk është më ushtria Izraeli dikurshëm dhe materiali dikurshëm i Izraeli që kanë qërë. Me gjitha të, një gjë bje nësë. Ta shti, unë mbaj mëndë që në kohën tonë, se u bëm një qikë të vjetën,
kur kishe fest rritej gatishmëria, qametit i jepnin dy topa hall, efektivi ishte i plot, nuk të lindë njëri të shkojë në shpi. Po sepse historia e luftrave, qoftë të hershme, qoftë edhe moderne, ka treguar që momenti i befasis në fillimin e luftës është shumë i rëndësishëm. Dhe strategët tanë, ushtarak, të asaj kohë, po edhe sot, që në si ka sot, është relative kur flasim për sot, se kur them relative, kam parasysh kapacitetet e sot. Ne. E dini shumë qartë që në efekti e befasis strategjike shumë i rëndësishëm. Dhe luftrat në shumicën e tyre kanë filluar ditë fesa o ditë djele. Sulmi ka filluar o ditë fese, o ditë djele. Dhe prandaj rritësin dhe ata gatishmërinë, ose të pak të nuk e ulnin gatishmërinë. Më tha një oficer, mendon... dalonim në gatishmërinë numër 2, thoshe një ishte gjendja luftës. Po, 2, në base jo, po, 3. 3 ishte e sigur. 3 ishte e sigur. Tashti, ju thoni përse Izraeli u kap në befasi. Tashti, përse du të bërë pytja pëse Izraeli u kap në befasi strategjike. Dhe kur thuhet befasi strategjike, ka të shtuar zbulimi strategjik Izraelit. Shërbimet e veta, këta Mosad ishin beti, zbulimi ushtrisë, Amani. Si ka. Pra, kanë të shtuar këta. Përsa i përket zbulimi taktik, që e ka vetë njësia ushtarake, keni parasysh, Izraeli ka qenë 28 në këtë lloj gjendje. Ka qenë 1928 në këtë lloj gjendje. Dhe janë lodhur. Pa dyshim, janë lodhur. Nga ana tjetër, këta të Hamasit nuk kanë asnjë gjë që të humbin. Këta furnizohen pa mbarim me element nga popullsia që vuan minimalja e fjalës, si po themun, vuan. Këta të Hamasit, furnizohen pa mbarim, çdo ditë, të rinjë. Me material fanatik. Me material fanatik. Ka një urrëtie që për mua është e kuptueshme, urrëtie nga dy palët, e cila çdo ditë shtohet, dhe kjo lloj urrëtie do të shuhet vetëm me marrje jetësh masive. Më falë, atëhere, shumë general... Taktikat e përdorura nga Hamasi ishin e para ishe befasia, që është themelore. Për mua befasia e një ushtrije apo një organizate që është nuk është në superioritet, nuk ka superioritet, që është në inferioritet si njerës, si në armatime, është themelore. E dyta, inovacionet e tyre, ata kaluan në disa pika, kaluan me parashuta, me motor. Kaluan në që përdorën shumë dronet, që kjo do të thotë është mbështetje, asistencë dhe teknike, dhe në para dhe ushtarake nga Iria, Siran. Më fali, nga Iran i Siria. Qa nuk kupton ti kur Ministri Luftës deklaron që problemi Hamasit do të zgjidhim për 50 vjetët që vinë? Madje e i tha lindjen e mesme do të konfigurojnë për 50 vjetët që vinë. To janë deklarata në gjak në dhe cjesë, sipër në urrëtie, sipër. Keni parasysh që qeveria izraelite e para nuk po themi të dështoj, po u kap në befasi të plot nga kjo gjë. E dyta, problemet e brëndshme të Izraelit u shfrytëzuan shumë nga Hamasi për të dhënë pikërisht të goditje. Por, kam përshtypjen që kjo ishte edhe një lloj ndime që bën këta të Hamasit ndaj Netanyahu. E shpëtuan ata politikisht Netanyahu. Një variant është që shërbimet... Izraelitët u bashkuan, se që ato bëjnë më pas kundër Netanyahu, askush nuk e di, po kombi, populli Izraelit u bashkua rreth qeverisë vetë.
Okay, është kryeministri më i gjatë, edhe më së tepër se sa Ben Gurioni që themeloi Izraelin. Ben, deklarata e tyre, kemi parasysh që Izraelit nuk e vrasin shumë mendjen se çfarë thot opinioni publik ndërkombëtar. Deklarata e tyre që lindin e mesme do të ndrojnë për 50 vitet që vinë. Ndërkohë, Amerikanët si asnjëherë tjetër, as në kohën e luftës sot, nuk kanë futur dy aeroplan bajse në mes dhe. Ndërkohë, ka filluar përçarja në opinionin publik, po ta shohësh edhe mainstreami ka filluar vuajtjet e palestinezëve, të thash. Sepse palestinezët kanë një mbështetje të e majta europiane dhe të e majta ekstreme amerikane. Një mështetë ideologjike, financiare. BE-ja deklaron që nuk do të ndërpriten ndimat për rritmirin e Gazës, ndërkohë që dihet që rripi Gazës administrohet nga Hamasi. Që shikon ti? Shikon një përkeqësim të situatës? Dhe, doja dalin Amerikanët të mbajnë të bashkuar Europën krah Izraelit, si që ja dolën të mbajnë të bashkuar krah Ukrajinës për balë rusëve? Besoj që dohet e vështirë. E pare që dohet saksoja ishte që ripi Gazës në kohët e fundit mbahet më shumë nga agjencitë e OKB-së. Kanë akses më shumë. UNRWA është është më efikase, të themi, dhe ka një lloj mirëkuptimi si duket edhe me autoritetet e vendit. Por keni parasysh diçka që lufta në Ukrainë po e lodh jashtëzakonisht Europën. Kemi parë përplasjet e para në Europën lindore, përsa i përket funësimit, përsa i përket një loj blokajji që duhet... Orbani, Fiko në Sloveni, Orbani në Hungari... Nuk ka këthim brapa për Ukrajinë. Oke. Po. Dhe në pjesën që thoni ju me shumë kujdes, unë besoj që i gjithë faktorin ndërkombëtar do afrohet shumë të zgjidhja e vitit 67. Dhe pa tjetër, Izraeli do i bëhet një loj presionit. Për arsyen e vetme që shikoj një mobilizim gjithmonë më të madh që Arabinë Saudite të neutralizoj komplet gjirin. Dhe nga ana tjetër, Arabia Saudite ka njësur prej kohësh negociata të edine dhe me Irane. Dhe kjo është një sens shumë i mirë të pak në përshtetet e bashkurat Amerikës që të neutralizoj forcën e vetë në... Jo vetëm në lindjen e mesme, po deri afër lindjes largme, sepse ju e dini që një sfida koma me madhe që në apret është sfida e Tajvanit. Exakt, do të thënë vetëm Amerikanët nuk e donin këtë impenjim në... Kusht do ndimoj. Dhe prapi këthejmë asaj të Zotit Bërzhinski që thotë, këto vënde gjithmonë do pjellin probleme në funksion të dopsimit të Shtetet Bashkuarat Amerikës. Dhe vërtet, Shtetet Bashkuarat Amerikës me gjithse demonstrojnë forcë, kanë autoritet të pat diskutushëm, por duket që nga koha në kohë ka një lloj bjerje e para nga sistemi demokratik që ata po përcjellin, vetë nga përplasjet e brendshme, dhe dyta nga ato aleancat fluide që kanë pasur me... Ben, ndërkohë, shiko, flitet për një vend dy shtete. Mirë po, ki parasysh diçka, Izraeli është 20.000 kilometra katror. Dhe ka 8 milion banor, pra ka një dëndësi popullësie 4 herë më të madhe se sa e Kosovës, ku një pjesë e mirës është kretë tira. Do të thënë, t'i kërkosh këti vëndi që lëshoj një sotë dhe Palestinës, një një kohë që Jordania praktikisht është një shtetë palestinesë, sepse ka 65-80% palestinesë. Libani është një shtetë gjusën për gjusën palestinesë. Dhe më thënë, të gjithë të vëndet arabe i thonë, lëshoj ti një copë palestinezë, ndërkohë asë një për këtyre nuk i lëshon në një copë palestinës. Pa tjetër, po duhet të thojë diçka. Se mos po i kërkojmë ati që s'ka, se ne përmëndëm dëndësin e Gazës, po s'po përmëndim dëndësin e Izraelit, i cilës është e se ka të bogël. Të them një element, që pa në shkallojmë, është elementi asitik dhe interpretimit të dhjatës vjetër, që është shumë aspekt në Izrael. Pak vite më parë, prapë kur ka qenë Zoti Netanyahu në fushi, ai nuk e di sa vjetë u bëtë është në fushi, ka pasur një lloj narracioni në Izrael, do arrim të imbarojmë
80 vjetët apo, sepse Izraeli tek e fundit, nuk e di as 80 vjet nuk ka mbushur si si shtet. Dhe ky është një referim nga librat e shenjtë të tyre. Dhe përplasja e tyre tash e keni parasysh, është përplasja edhe me pjesën e interpretimeve, sepse është një shtet i jashtëzakonshëm edhe për sa i përket interpretimit fetar, dhe këtë interpretim ata i kanë implementuar në çdo pjesë të jetës së tyre. Dhe unë mendoj që do ketë koka në Izrael jo thjesht të lëshojnë, po të bëjnë një zgjidhje për të ardhmen e tyre. Sepse unë besoj që në të ardhmen nuk do jetë kjo konjunktur gjithmonë e favorshme për, për shtetin Izraelit. Dhe është rrethuar nga vende jashtëzakonisht armiqësore. Kur të mendosh që edhe Turqia tani u bashkua mbas sa i përpjekje shumë të mëdha që ishin shumë afër me Izraelin, atëherë arrin të kuptosh që ardhmja nuk është aq miqësore me, me ta. Në të gjithë të koncept, për them, në mendimin tim, që Izraeli tashmë, me gjithë të keqen e madhe që i bëri Hamas, i bëri një gjë të mirë nga ana tjetër se e shkundi. E para, ashtu si që ndodhi në vitin 70 në luftën e Jom Kipurit, do i duhet të strukturoj nga fillimi, atë bene e tha shumë mirë që të rish që nga viti 28, ata që ditën e parë të shpalljes pavarësisë u shpallën luftë vendeve. Po rreth të rish jo, vendet i shpallën luftë Izraelit, nuk i shpallën Izraelit luftuar, aty. Ata kanë luftuar, ata dolën. Pa çka ata ja shpallën kurse këta luftuan, këta u hodhën direkt në terren. Do të thonë ata bënin fjalë, këta vepruan. Këtu është ata paradoks. I zulmuan, po e morën lehtë sulmin. Po, dhe, nuk është se i sulmoi Izraeli, thjesht ata e morën lehtë sulmin, siç e kanë marrë gjithmonë. Dhe që do të them, e ardhme nuk është kaq dashamirëse me Izraelin. Hamasi bëri një gjithë mirë që e kujtoj. Dhe unë besoj që ju e thot me shumë të drejt pak më përpare që a i vënd pjell këtë pjesën e ushqimit të terrorit, sepse duhet është një loj ushqimi që ata ben, nuk e kuptojnë. Duhet të themi edhe sa gjëra. Po. Janë 2 milion palestinez në Izrael, me të drejtë votës, zgjedhin deputet. Po, më falë, në pjesën më të madhe, tashmë, atyre u kërkohet edhe mos të votojnë në Bregun Perëndimor. Atëherë, unë di që janë... Atëherë, janë, ose eksaktësisht janë 1.600.000 palestinezë, arab me të drejtat plota, për votim kanë deputet, kanë shumë deputet në Knesset, dhe kanë do më thënë, e vetëmja ndalimi tyre është që nuk mund të shërbejnë ushtri dhe nuk mund të zgjedhin degë sensitive si që janë informatika, inxhinjeria elektronike. Ka që është për jashtimi që u bëhet nga jeta. Për të tjera mesaje kanë, do më thënë, kam frikë se për të hyrë, le të themi, brënda në atë që ndonë në Izrael. Kam frikë se kemi një pjesë intransigente që për shkak edhe të udhëheqësve që ju intereson kjo konflikt i vazhdueshëm me Izraelin, nuk pengohet integrimi i popullsive izraelite. Izraelitët kanë shumë problem bombën demografike, sepse llogaritet që diku nga viti 2060-70 arabët bëhen barabar me në Izrael. Në Izrael. Brënda. Në Izrael, brenda. Pa kështu kanë shtojnë nga Perëndimi po zgjidh shumë. Se po shohim gjithmonë anën e atyre arabëve, nuk po tregojmë mirëkuptim ndaj anës izraelite. Patjetër që po tregojmë pjesën e sulmit që bën Hamasi është i paimagjinueshëm. Po kaq që 2 ditë mbajti. Tash ti ka filluar fëmijët palestinezë, shikoj çfarë po ju bëjnë palestinezë. Ndërkohë, domethënë, më tepër kjo është pjesa bërtitse. Po për shembull ato bombardimet neve e thamë, bëhen me teknikën e lajmërimit, trokit janë në derë që quhet, pra lajmëron për para do bombardohet kjo ndërtes. Jo kjo ndërtes, do ketë bombardime. Jo kjo ndërtes. Ndërtes. Jo. Në gazë... Nuk e di si është këtë rabë. A i përfajsusi që në qova nuk më rezulton të i ty. Kusha, a i përfajsusi është si të shkoj ju në tashti në Greqi dhe të marrë vërë se qa betë në parga. Mira, ishte në... Ishte në pjesën e urës. Unë nuk e di si... Thoshte po në sulmojnë dhe neve, kupton? Ky është problemi. Këpë sulmonin? Po sulmonin dhe kampin.
Atëherë, a i zotria nuk e di a janë brënda njërës në Hamasit apo jo? Ti më mirë se sa ne të dytë. Pa tjetër, po nuk e di më pak nësa që din Izraelitët që sulmojnë në atë pikë, dhe është teknika e lajmërimit. Prandaj edhe Hamasi tha, në qofë se nuk vazhdon të më lajmërosh, tha. Unë do vras penjët. Unë do filloj të vras penjët. Pra e kanë këtë teknikë të lajmërimit për para në mënyrë që mos vrasin civilët. Kjo lojnë mënyrë e ka marrë qytetarin atje, se bombardime ata kanë goditur edhe më para... Kjo, nuk, ata nuk... Përpenqët, më falë... Nuk godasin me lajmërim, vetëm kur ka personajët Hamasit, brënda ose udhëheqës të terrorit. Përpenqët është e tillë, që sa më sa sulme do bëni me raketa, aq do vrasim ne. Do me thëmë, për kaj sulme, aq do vrasim ne përpenqët. Kjo është pjesë e luftës psikologike. Pa lajmërim. Kjo është pjesë e luftës psikologjike. Këtë nuk e kanë përkthyer. Kjo është pjesë e luftës psikologjike. Ata Hamasit nuk e kanë problem këtë. Edhe Izraelitët ju pa përgjigjen u vran 1200, le të jenë 1350, se heronjë tanë do jeni, tha. Më kupton, kjo është gjithmonë kush i ha zemrën tjetrit, si quhet në gjuhën e dërraut. Ben, ndërkohë, ka pasur goditje me paralajmërim nga ana e Sirisë, e cila është një tokë që se kontrollon më askush, sidomos zonën kufim e Izraelit, dhe nga ana e Libanit rrezikon Izraeli të gjendet në një luftë totale dhe ai ka kapacitetet që t'i përballoj. Qiko, natyre luftës tashmë, sidomos në lindjen e mesme, kur shtetet e mëdha e arabe janë tërhequr nga lufta totale, marrë shkas nga termi jotë luftë totale. Tashmë, nuk mund të ketë luftë totale në rajon, në kufi me Izraelin, sepse luftën totale e bëjnë shtetë. Tashi, mund të themi një shprej luftë totale hibride, luftë totale asimetrike. Natyre luftës në në atë zonë tashmë ka ndryshuar, nuk më është më lufta që njojë ne, ose më mirë nuk është më konflikti, si konflikti në Ukrajinë. Në 73-shin, apo si që pëndot në Ukrajinë. Është luft me metoda asimetrike. është luft hibride. Kjo pjesa e deportimit të këtyre grupeve të mirë organizuara dhe të mirë trajnuara dhe të mirë armatosura për natyrën e sulmit që bënë, është pjesë e kësaj metodës asimetrike të zhvillimit të luftës hibride. Gjithsesi, ata, me aq sa pash videot, e kishin mikse, kishin uniforma me ato rripat që thonë Hamasin, po ishin dhe civil me armatim. Ata që janë me uniforma dhe me shenja dalluese kanë natyrën e një ushtrie, bazë të konventës Gjenevës. Këta të tjerët që janë civil me armë, këta pastaj janë thjesht terroristë etur për gjakë. Kapacitetet e Hamasit, kur ata deklarojnë, vetë Izraelitët deklarojnë që janë sulmuar në 18-22 pika të ndryshme të në kufi, në kufi, të murit, se së shkufi është mur, 8 metrë i lartë. Dhe thonë, kanë marë pjesë 1500 luftëtarë, pjestarë të Hamasit. Dhe unë mendoj që si ushtarak, tashme, që një ushtarak në këtë loj operacioni për para ka hedhur 5% forcëve. Dhe këta 1500 ju hodhën ande janë 5% e forcëve. Unë besoj që ushtria e Hamasit mund t'ja dejnë në 10.000. Por, në një teritor të tilë, te për të fortifikuar, 10.000 luftëtarë të stërvitur, të determinuar, në qikë më lartë se motivimi, se s'ka ku shkojnë. Abe, s'ka ku shkojnë. Të dorëzojnë e din që janë të gjithë të vdekur, pra të determinuar, mund të hapin të lashët të mëdha trupëve Izraelite. Më falë, në një e thasha dhe një herë që Izraelite nuk para, kur kanë interesin e tyre kombëtar, nuk duan të adinë që a thotë opinioni botëror. Në Fallujah, kemi pasur të njëjtën situatë,
2 milion banor dhe amerikanët ju futën me bomba me fosfor, e cila e bën Piazza Pulita. Rusët në Mariupoli të njëjtën gjë. Të njëjtën gjë. Me bomba me fosfor. Mund ta bëjnë dhe izraelitët? E kanë bërë tashmë, kanë hedhur bomba me fosfor. Kanë hedhur bomba me fosfor në Gaza? Sot. Kanë hedhur me bomba me fosfor. Nuk nënkuptohet dot rrafshimi që se po përmendim, ne pra neutralizimi një objekti të fortifikuar. Pa dhe atë bomba me fosfor, emri modern i saj është air fuel explosive. Nuk është klasike me fosfor, por kur shpërthen ajo thith oksigenin. Po, djegari. Edhe djegari në prodhon, fosfori është ndryshe. Fosfori është ndryshe. Po, shkakton djegje në trup. Djegje, edhe kjo shkakton djegje se e çon temperaturën 3000 gradë. Po, fosfori është lënd që shpërthen sina palmi, diçka e tillë. Kjo është arma, bombat e reja moderne e quhen air fuel explosive. Pra, shpërthen duke shfrytzuar ajrin si Nuk e kisha lexuar këtë lajm që kanë filluar të përsëritur. Po, është një pjesë e madhe e municionave të artilerisë, të aviacionit janë nga kjo, se është pjesë organike e armatimit të një ushtrie moderne. Përdoret nga rusët, nga Ukraina, si të sot, po përdoret nga izraelitët. Sepse nuk kanë rrugë tjetër, po ju them, që të ruajnë trupat e tyre, se që të vritën Izraelit mira, të nuk kuptonë pushtimi i qendre banuar, kur ke përpara... Vjetë mi lanë në luftën para 50 vjetë, të Jom Kipur, që ishte një luftë frontali, me një ushtrit madhe. Po, ishte një plag e madhe për popullin Izraelit. Pa mendoni ju të të navrite ne 10.000 njerës në Shqipëri, që nuk kuptonë. Plagë e madhe. Ata këtë nuk duen të realizojnë, nuk duen të pranojnë. Dhe në qovë se ata planet e tyre operacionale i kanë bërë me supozimin sa më pak humbje, sa më pak vdekje dhe plagosje, nën kupton këtë sulm bashkëqëndror hap pas hapi kundër rripit gazës. Nuk bëhet laf në fushë të hapur, se atje ka dhe hapësira, ka dhe lëndina, atje e kanë tanket, këta kanë. Bëhet laf në qendrat e banuara. Do shkatrojnë, pastaj do përparojnë. Po kur të përparojnë, do e të shkatruar dhe godinat në tesat, në të majnët dhe në të pjaftë. Është si zjarri në një hamull. Të rëzush hamulla, kur korret gruri, njëllën ato... i vjetë zjarëj për plerim, si zjarëj që përparon, dhe i sa e mbëllë amëllë. Në kjovë se unë besoj që ata po bëjmë plane për da bërë shpejt të punë, se sa më tepër ko kalon, aqë për tepër opinioni botëror do të reagoj. Unë nuk jam dakord me ata që thatë ju që izraelitët nuk pysin për opinioni botëror. Jo, ku kanë planet të tyre, kërë e kanë vërnë pikedhënë? Pyesin ata, por bëjnë luft me kohën. Këtë afrosh 200.000 ushtarë, që unë prap me ndojan pak. Unë prap me ndojan pak për të bërë këto loj operacioni që ta azisojnë atë. Unë prap me ndojan pak. Êshtë operacion shumë i math logistikë në ratë parë. Dhe tre ditë kanë kaluar, tre ditë ata... Vetëm do të bombardojnë, s'kanë rrugë tjetër. Ben, të qajmë halë dhe shfizë qikë, rapëm më ndja dhe i Kosovës, apo ja? Po, ja, shakonisht. Mua personalisht, duke parë që nga formimi i kërëve më të lartë të këne dhe më poshë kam parë që kanë humnera shumë të ndatë të njojës problemet Kosovës. Dhe të ashtë i lirëshmërie gjykimit vjenë sepse kanalet nërkomtare të e të japin këtë mundësi, që t'eshtë në kanalet e tyra për. Po, dikush që është i vëmënd që në duhet i paraprij situatën. E normalisht Shqipëria ka të reguar që ka probleme përsej përket njohës Kosovës dhe qasjes në Kosovës. Për fatin e malë, sot mori fund që rezoluta është e përbashkët dhe shkone dhe me logikën e Kosovës.
vetëm dhe në Kosovë më bëri çudi kur dëgjoj debatet për rezolutën, ka hapësira shumë të mëdha, jo thjesht mos njohje, po thjesht edhe gjykimin për një çështje që për ta duhet ishte vije kuqe, siç është vije kuqe Kosova për Serbin, që të gjitha palët vërtet janë atë mojnë Vučićin ose nuk janë atë mojnë, po kur është puna për Kosovën, qëndrimi është gati unifikuar. Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe kjo është shqetësuese. Po mendoj që personalisht, duke parë një lloj jo fleksibiliteti, po një lloj qasje gati servile me Bashkimin Evropian më shqetëson. Për shembull, do të sjell në vëmendjen tuaj qëndrimin e Ministrisë Jashtme, e cila i kërkon Serbisë një hetim të gjerë për sa i përket ngjarjes Bajskës. Po Serbia nuk mund ta bëjë këtë, e para se nuk do, dhe e dyta është një lloj hipokrizie diplomatike që ne duhet ta lëmë në këtë moment. Ashtu siç po vjen me Bashkimin Evropian që po zgjatet vazhdimisht, po priten masat në Serbisë, për fatin e keq, do vjen keq ta them që do zgjasen. Dhe është momenti të paktën që duhet gjendet një gjumë me Kosovën. Dhe këtu çuditem që kjo pjesa kince nacionaliste në kene ka marrë kotë në përkraje të Zotit Kurti, ndërkohë që ati kërkohet që në këto momente që ka fituar jashtëzakonisht pikë dhe me të drejtë në disa aspekte, duhet ta kthej këtë në favorin e vetë. E parë të detyrohet pala serbe ta firmosi zyrtarisht marrëveshjen e Orit edhe aneksin, dhe dyta të plotësojnë detyrimet e tyre siç duhet plotësojë dhe Serbia detyrimet e tyre. Ta lëri Kosovën të angazhohet, ta lëri Kosovën që të punoj për pjesën e njojëve të më pastajme, dhe dyta përgjetur gjuhën për elementet teknik të thjesht që janë akoma pa u zgjidhur, është problemi pensioneve, problemi të zhdukurve, që këtu anashkalohet gjithmonë, po ka shumë peshë në pjesën e Kosovës. Po. Dhe të gjitha këto Tirana në disa momente i ndjek sikur është një shtet mirëfilli integruar në Bashkimin Evropian. Por nga ana tjetër dhe nuk mund të vësh faj shumë të madh, e para prej panjohjes, e dyta që enturazhi i qeverisës në Kosovë, më vjen keq ta them, është gjithmonë më larg Tiranës zyrtare. Dhe në qovë se Austria me Gjermanin në është dash bëja giko për të bërë, neve e bëm bas 15 viteve eksistencë të shtetit Kosovës. Në fakt dhe mua më bëm përshtypje kjo ftohje e jashtëzakonshme e gjithë gjithë dhe hegjë. Dhe dhe më qovë se më lejoni diçka. Ju kam thënë ka dalë një libër së fundimi i historisë i vilajetit Kosovës. Po ta shikoni me kujdes mënyrë e funksionimit të tyre nën perandorinë osmane, është krejt tjetër nga mënyra se si ka funksionuar vilajeti i Shkodrës dhe vilajeti i Janinës, vilajetet bazë të Shqipërisë. Dhe vazhdimisht kërkesat për pavarësi kanë ardhur nga pjesa e Shqipërisë, ndërsa ta gjithmonë kanë qenë për autonomin ndaj dhe gjithë zhvillimet e tjera duket që nuk janë zhvillimet tonat të brëndshme në shumë momente. Dhe ky është problem shumë i madh që unë mendoj bie një barë shumë e madhe historianëve të dy vendeve me metodikat mira që janë. Unë kam hedhur një ide, po zoti Xhufi në mendimin e tij thot nuk është normale për Shqipërinë. Irlanda ka bërë një gjë të jashtëzakonshme. Irlanda, ju e dini, është një konflikt dhe vazhdon, po e ka të fashitur tani për pjesën e historisë vetë. Dhe një moment, historinë e tyre ja kanë lënë në shtjellimin e historisë e tyre. Tekstet bazë ja lanë të bënd të Oxfordi, me mirë kuptim, në parlament, me metodika shkencora, ata ofruan dokumentacionit, kuptohet dhe asistencën e tyre. Dhe unë i farë mënyrë në shumë moment e mendoj që një rastit tjilë joni vërtet mund t'i besohet një institucioni që është jashtë nesh, po për të bërë një histori e cila me metodikat mira në afro. Dhe këtu kam në kokë... Mos kalëm, se jemi... Ata janë Irlandë, ne jemi në Balkan, të shisë ka... Ben, ka ardhur kohë të rishikohet strategjia e mbrojtjes kombëtare? Kur po diskutonte kolegu... Ose strategjia kombëtare? Kur po diskutonte kolegu...
Fillova duke menduar për alternativat geostrategjike që kemi ne. Unë jam partizan i alternativës së fuqisë. Historia e botës kjo është? Kjo është. Historia e botës përmblidhet vetëm në histori me dy fjalë forcë pushtim grabitje. Forcë pushtim grabitje. Dhe kjo më duket një budallëk i madh këtu që krenohemi se kemi pushtuar njerëz. Fuqia më së pari vjen nga bashkimi politik. Se si do ta realizojnë shqiptarët bashkimin politik, udhëheqësit tanë bashkimin politik, unë nuk mund ta di, se ka shenja të mira, ka dhe shenja të këqija, gjithsesi çdo udhëheqës, besoj unë, dua të besoj fort që çdo udhëheqës i sotëm e këtë parim e mban parasysh, duhet ta mbaj parasysh, parimin e fuqisë. E vetmja monedhë shkëmbimi në marrëdhëniet ndërkombëtare është fuqia. Dhe kur themi fuqi, është një sistem integruar ku futet fuqia njerëzore, fuqia ekonomike, fuqia intelektuale, fuqia resurseve, fuqia territoriale, në fund fuqia ushtarake që s'është e fundit, por është vektori të gjitha këtyre që... Nga njëherë dhe le para, po... S'është e fundit është vektori të gjithave. Dhe nisur nga kjo, unë mendoj... Por, para kushti kryesor për fuqin, realizimin e projektimit dhe projektimit, realizimin e fuqis dhe projektimit të saj në rajon të paktën, është bashkimi politikë. Në historinë e shqiptarëve, sa herë që janë bashkuar politikisht, kanë pasur fuqi. Shikojnë në futbol. Skepse shkon më lart. Bashkojnë ekipet. Nisur nga kjo është koncepti. Fillimisht është, jo fillimisht, po nga A-ja deri te Z-ja është koncept politik. Strategjia. Pra, strategjia është koncept politik. Rishikimi i strategjisë së sigurisë së një vendi është i domosdoshëm në koha normale. Jo në një kohë të turbullt, kur jo në një kohë të turbullt. Për mua do të ishte bërë dje. Për mua do të kishte filluar dje. Sepse shenjat në hapësirën geopolitike të rajonit tonë, më gjerë të lindjes, edhe të lindjes të Evropës po flasë, lindjes tonë, dhe të zonës të lindjes mesme, janë shenjat të qarta që bota është futur në zonën e musoneve, të konflikteve, të shirave. Thënë për shikusin, bie furtun, bravo. Furtun. Edhe, ne duhet përgatitemi për këtë furtun, që në basë edhe nuk vjen. Po pse e bëjmë shpinë ne? Pse e bëjmë derën e blinduar të shpisë? Përse? Gje e parë që me ndonjë, edhe a i më i varfëri është të siguroj shtëpinë, të siguroj familjen e vetë. Këtë gjë, në konceptin tim është, jo vetëm duhet, ne jemi të vonuar në rishikimin e strategjisë sonë të sigurisë kombëtare. Strategjia sigurisë kombëtare si koncept përfshin shumë fusha ekonomike, diplomatike, ushtarake, fushën e, kur them diplomatike, të aleancave gjitha. Edhe në vartësi të situatave dhe në vartësi të mundësive i jepen prioritetet këtyre fushave brenda kësaj strategjie të madhe, le të themi. Tashmë unë mendoj që prioritetit duhet t'i kaloj komponentit ushtarak të strategjisë. Ne jemi shumë vonuar, keni parasysh që programet
e rritjes së kapaciteteve ushtarake shkoj në një vijë me programet e rritjes ekonomike, rritjes financiare, por varet gjithmonë nga vendimi politik. Të njëjtën gjë më tha edhe General Bazo, tha vendimi politik, por në fund vendimi duhet të bëhet edhe një strategji ushtarake. A ti shpëtoj një qikë dy të sopa bion, mund t'i marim sa të patruar vëndë? Unë jam shumë, duhet e kishim dje. Ne duhet e kishim dje. Ne duhet e kishim dje. Edhe përsa i përket strategjisë ushtarake? Edhe më unë e shofë të mirë këtë futje në rezervisë, po bëhet këshu, hajta bëjmë. Êshtë e cumë, për mua është veprim shumë i mirë, për mua është veprim shumë i mirë, rritja, ndryshimi i strukturës. Unë kam dhe japë mësim në akademin, në kolegjin e mbrojtjes të Ministrisë Stabit Përgjithshëm. Aty janë bërë disa veprime shumë pozitive në lidhje me ndryshimin e strukturës ushtricas me këto grupë batalionet po kthehen në regjimente, po janë porositur armatimet të reja, asimetrike, jo kam thënë gjithmonë asimetrike, sepse asimetria për ne është duhet jetë vi kryesore, për ne që jemi të varfër. Me gjitha dhe shqiptari, kur ka pasur qik vaj, ja ka hekru vetës, ja ka dhe në pushkës. E vetë një gjë që ka mundi pak dyshime, është që kjo fryma politike e kësaj rishikimit strategjisë, është ende pasifiste. Këtu e ka mundi pikën e dyshimit. I vogli dhe i dobti nuk respektohen. Të shkelin me këmpë. I vogli dhe i dobti nuk respektohen. E vogli e Zvicra për respektohet. I vogli e Izraeli për respektohet. E vogli ishte Ukraina në krasi me Rusin, po... Fitoj respekt. Po i qëndron dhe fitoj respekt. Pra, komponenti fuqis, brënda elementëve dhe strategjisë ushtarake, i duhet dhenë prioritet fuqis ushtarake. Kur shkoni një sherë, jem rehat kur shoku jotë është boksier, sësa është shkrimtarë, se gazetarë. Qëko, falemderit që ishë sotë në mua. Andoni, falemderit që ishë sotë në mua. Falemderit juve që në andoni që të natën e mirë.